Parku i Besimit, kopshte me ditimi e soditjeje për gjatë bulevardit dëshmorët e kombit, frymzuar nga librat e shenjtë dhe bashkjetesa safetare. Ky objektiv vuri në garë 7 studio arkitekture, vendase dhe të huaja, në një konkurs të hapur ndërkombëtar. Përballë një jurie me një host të mirë të fushës, vendas dhe të huaj, me praninë e zëvendës kryeministrit Niko Peleshi, arkitektët shpalosën të gjitha idetë e tyre për të ndërtuar një park jo edhe aq të zakonshëm. Unë angazhohem në emër qeverisë shqiptare që në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës, këto ide do t'i kthejmë në një realitet të materializuar shumë shpejt. Jemi të gatshëm që të alokojmë buxhetin e nevojshëm për ndërtuar kopshtet e Besimit në qendër Tiranës, të cilat në mënyrë kaq shumë domethënëse dhe simbolike janë pranë një objekti që është real estate i mirë vlefshëm në Shqipëri, por ende i pa trajtuar, pa marrë ende funksionet e veta, nuk mund të ketë një funksion më domethënës se sa Europa në zemër të kryeqytetit tek piramida. Ne biseduam me drejtoreshën e përgjithshme të Agjencisë Kombëtare të Planifikimit të Territorit, Adelina Greca, për të mësuar më shumë për të ashtu quajturin park me ditimi. Ky konkurs bëhet për t'i dhënë Tiranës një atmosferë tjetër të parqeve publike, kryesisht parqeve që janë të pozicionuara përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit. Siç e dim, Shqipëria ka një karakteristik që ka filluar të bëhet mjaft e njohur edhe në botë kohët e fundit, bashkëtesa fetare. Dhe ky konkurs në një farë mënyre i le të themi kërkon që të japë një lloj paraqitje kësaj simbolike nëpërmjet bimësisë. Pra, ne kemi disa hapësira gjelbërta në Tiranë, të cilat mund të akomodojnë edhe bimë që përmenden në librat e shenjtë, në Kur'an, në Bibël apo në librat e tjerë që i përkasin besimeve të tjera. Pra, thirrja që i është bërë arkitektëve të ndryshëm është pikërisht për të reflektuar këto simbole të besimit në hapësirat publike të bulevardit. Përveç bimëve, ne kërkojmë, ndoshta nëpërmjet këtij konkursi, kërkojmë edhe atmosfera. Pra, në Bibël, në Kur'an, në librat e tjerë të shenjtë nuk përmenden vetëm bimë, po përmenden edhe atmosfera të hapësirave të ndryshme, të hapësirave të jetueshme nga njerëzit. Të mërkurën do të përzgjidhet studio fituese për këtë projekt, që pritet të nisë nga puna vitin e ardhshëm.